Në Shqipëri, rreth gjysma e prokurorëve dhe gjyqtarëve që kanë kaluar në veting janë shkarkuar. Trupi diplomatik, por edhe krerët e drejtësisë në vend, drejtësinë e re shohin te ky brez i magjistratëve. Në diplomimin e 25 prej tyre, ambasadore e SBA-ve, Leila Moshesons, i ka cilësuar përpjekjet e të rinjve të jetë rëndësishme, por po ashtu u ka kërkuar të kenë kujdes. Së shpejti do të jeni një pjesë e atyre që frymëzojnë kalimin në një kulturë respekti për çdo individ. Andaj ju nxis të gjithëve që të bëheni agjent të ndryshimit për një Shqipëri më të lirë, më të drejtë dhe më demokratike. Ushtrojeni këtë fuqi tuaj të re me përgjegjësi. Përfaqësojeni profesionin tuaj të ri me nder dhe kryeni detyrat tuaja në mënyrë etike. Me sy të pandikueshëm nga korrupsioni. Ambasadori Soreka i kanë konsideruar magjistratët si mjekët që do të shërojnë drejtësinë, ndërsa kreu i SBA-s i konsideroi si shpresa e vendit. Tarët janë si mjekët, ata ose i shkatrojnë jetët, ose i shpëtojnë jetët. Dhe në fakt nuk ka asë gjë më të keqe dhe më shkatruse se sa pa drejtësia, ose drejtësia e vënuar. Ju inkurajo, ju, brezin e ri, të gjyqtarëve dhe të prokurorëve, që të bëni më të mirën dhe të gjithë shpresojmë që të gjithë të investoni në reformën e drejtësi, që kjo reformë të bëhet një realitet. Për ministren e Tilda Gjona, i rëndësi të madhe ka kthimi besimit e drejtësia. Integriteti magjistratit është ai që do të bëjë ndryshimin rrënjësor, të kthimit të besimit të publikut në sistem, në pasjen e një sistemi të pa korruptuar, të pa anshëm dhe të pa ndikuar. Ndërkohë, një mesazh për të sapo diplomuarit kishte edhe drejtori i shkollës së magjistraturës. Jemi të bindur se e keni kuptuar se besnikëria juaj duhet të jetë vetëm ndaj vlerave që zgjasin përgjithmonë, si integriteti dhe mbi të gjitha ndaj së vërtetës. Në ceremoninë e diplomimit, kryeprokurori Arta Marku ka theksuar se ky është vetëm fundi i një rrugice dhe fillimi i një rruge të vështirë.